Jemi këthi mas blokëve të partë të marketingu me person. Mësafirë person, në personë. Mësafirë në personë dhe kemi Ministrë në Finanë, Safë Punas dhe Transferë, Zotë të në Kuran Mëratë. Mëra me Ministrë Mirësë edhe mësja. Me mëra me Mirësë e Gjeta. Falenderit për kone konsideratën. Falenderit të juve për tesë. Jena Kozavon, në shtu orani së trefë asunit, zakonishtë kjo është të terminje emisioni temë. Par pra mi kam po disa drita dhe zinë që i verinë orani së mas orës të zakonshme të punës për te vërarit. Edhe kemë polemika e gjithë kjo u bosh kasë për shka këtë se ministri për mësme shpenzu e elektrike. Sot të e si di kush punan, ta shpyti asht, kush puna, po tash, është kush punan ka zvonë në qeveri. Po ta është dëbo si tem, edhe që është e modë me gjithë e, gjithë dëkon me u kapë edhe me sulimu qeverin, shpesh herë patë të drejtë, ne pranojmë kritikën, pranojmë kritikën aty ku kanë të drejtë, në animon edhe neve me u përmjërsu, mirë po nuk është fërë të azojmë për gjanat të cilat ndoshta mundohen stafi, e, si që është rasti me thesarin, që janë përgjecë për ekzekutimin e pagesav, dhe më tonë pregaditën për gjitha ministrive, dërzohën landët për pagesa dhe pastaj do të përpunohën në njërë që të kryhen. Tash, për të arritë që të kryhen shumma, shumica e pagesav para viti tri, cilat në kushte normale do të kryeshin me pejdatës një dherin 10 dhe të muaj tartëshëm, si që janë shtesat për fmi, për lehona, pagesat ndimave sociale, subvencione tjera, dhe më thonë që në kry dhe janë pregadit për Ministrisë Bujtsis, pagesa nga Ministrija Arsimit, gjitha këto do të përpunohen të futen sistem, të bëhen gati për ekzekutim, para viti tri. Pa, ideja është të kry para viti tri, dhe më thonë që të më silojmë në muajnë janar, sepse pas ta i ka dhe disa dhe jo fundjava jo dhe të pushimit dhe mund të stërzjatët dhe kemi dashtë që qytetarë të kjenë pra këto para, për fest. Për fest, në mërë që të kjenë mundësi pra t'i i përdorin para vitit ri, para, para festës. Dhe kjo, kjo është ideja, dhe më thonë, pse nga njëherë në ndodhë stafit që të jenë edhe më vonë se zakon që më ndështë a dalin edhe në ditë pushimi apo në ditë fundjave në punë si që ka ndodhë tash. Ma në këto kanë qenë dritat, pëse kanë qenë dritat dhe zërstë kje, se stafi i, i thesarit ka punu që shtesat asë sociali, këto a, shtesat e fmive me dalë para vititrim ju zhjindë familjeve. Esakt. Minister, përdu mund këthi pak mas një përmenet të buzjetit, të ku dhe përmenet të sarin, shka shtë të ndodhë me 2 pik në 1 milion që në shdukur? Kam fillu të egzekutohen ato, për mund i këthi prap fondit, apo e në blokungi zhëllgari, dhe ku ka shku puna? Jo, tash, nuk është se me dijen që kam, pro, me ato që është bo publike, a kuza është ngrit, është konfirmu nga gjukata në Sizgaboj, është ngrit në dy personave, a këta të dhe në paraburgim, Soj për këtë pra fondeve, vazhdojnë të jenë të ngrira, nuk është se kemi pas, ose kemi pra nuk më tani diçka, por po besoj që me zhvillimin më tutje, pra të procesit gjytsor, kemi mundësi që dhe t'i kemi... A është të vënu këj procesisor, konsiderani, a është të vë vënu këj procesisor, se po flasën për të salë, po, po flasën për sanin kërësor të shtetit. Po, të qështja mjetëve nuk është se, si tem, prish pun likuiditeti, sa so më të për qështje parimit, dhe sa më e shpejt që t'je drejtësia, keqë bërë si t'jirë, pra e shohin që shtetje ka për një me. Sa më nga dalë që vepërën drejtësia, do më thonë mund të dhe ta inkurajoj dikët që të vazhdoj se të thëtë që ja që nuk përndot ka. Por mirë që është ngrita këtë akuza edhe shpresoj dhe besoj që do ta gjenë, pra do ta morin dënimin e meritun, persona që në përgjelës, mirë po, shpresoj dhe besoj që po ashtu nëse ka dhe tjerë persona të përfshirë, pra që të hetohen këto gjëra dhe të zgjerohet akta kuzar, nëse ka dhe më thonë, nëse gjindë në indikacione që ka të tjilë. Për nëllim të buzjeti, buzjeti Ta. që i shumë polemika, kalimi buzjeti, të dhe pse nuk e, në maj farë problemi, kalimi buzjeti, për patë shumë polemika, kritika, kuza, so, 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 so shë ndohë buzjeti, komfort aty në që e këni për të nëzjetet lokale. Hikmet e Bajrami para herë, në zjetet cendrore, i kmetë e bajrami para të rjatë ditë ditëve të one, tha, nëse shë, tha, ja hem një sy për e buzjetit të tyre, tha, nuk mund më realizuas një përsinja me vojnë la ty një që i kam premtu zatë përshatë të zëdore. E, uh, e lërë, i gjëmë përmenë dikun, tha, dhe me sa i kanë do nuk mund më arruas 4 qërë, dhe bjëm dhe është që i kanë përklamu zatë përshatë të zëdore. Sa i rëmëllakon buzjetit, ndarja buzjetit, Tash, kon, një pjesë e madhe e premtimeve tash më kanë fillu të inkorporohen në bugjet. Do thonë, qështë edhe këtë vit, me rishikin në bugjetit, i kemi përfshi. Kurse për bugjetin e vitit tashëm, është gjeru gama e premtimeve që i kemi në programin tonë zjedhore dhe qeveresës të cilat do të implementohen. Tashën, gjithëherën vazhdimësi, për ndëgjaj që qeveria dhe për punën tani që kemi bëdë. Më thonë, thua që ka në e që e ka prejkë qytetarin, s'ka kur gjësë, është bëa zjo, dhe më thon, nëse i dëgjën tashë studiot, analistat, ose portalet dhe opozitën, edhe nuk e shetë konkretisht shka ka po qeveria, por vetëm bazohesh në këto që ka raportohet. Shka ka po qeveria, ki mundë si? Po, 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 nëse po. i dëgjën këto, thu që këtu së paska ndodhë asë gjohë. Për shamu të amarin pandemija. Nëse i dëgjën opozitën, edhe nëse i dëgjën diskutimet që buan studio televizive, thu që kjo qeveri paska dështu totalisht. Dëmë thonë punë qenë kanë mas kjeshtin Evropë. Kërë shëhë numrat, e shetë që gjendin me pandemin e kemi për tashe tre mujë mas mire në Evropë. Përsa i përket numrit të rasteve të infektimev të reja edhe numrit të fatalitetev. Do thonë, tashe tre mujë, më te përse tre mujë, e kemi gjendin më të mirë në Evropë. Nëse e premtimin për vaksinim, premtim për cilin gjatë fushatës gjedhore, se do t'i vaksinojmë, kur kemi thonë që do t'i vaksinojmë, 60% të populatës mushës rritun, bitat më djeqë, në ashton, kjo është iluzion, kjo është e pareqme, kjo është mashtrim, Për fushat, tashmë është më e shifër, madhje me 2 dozat vaksinat, do thonë, në bitë 60% jenë vaksinu. E kemi marë si qeveri të fundit në rajon, për ka aspekti i sigurimit vaksinam dhe vaksinimit të popullësis. Me zero vaksina kemi marë, kemi arrit që për në period 3 mujore dalim të part në rajon. Në qeveri të kallume, kur kemi dalit para fundit, është lëgarit sukses, që si jemi të fundit do tonë kanë trumpetu si sukses, kanë tonë nuk kemi të fundit e kemi kalu një shtetë, ta shë të partë në rajon. Mirë për nëse ndë gjënë opozitën, edhe studiot televizive të kryot për shtypja që kje qeveri ka dështu dhe s'ka boas gjo. Ta shë njëtë edhe për gjëra tjera, edhe për premtime tjera. Kur e kemi bari shikimin e bugjetit, të kërnizën a fatmes me shpenzimev, në ashtë që i keni mashtru qytetartë, nuk i keni asë shtesat për fmi, asë pagesat për lehon, janë bugjet, është thonë. Apo jo, Po, nëse onë, cënë ku vendë është tonë që s'janë bugjetë. S'janë bugjetë. A fillu në me odhonë. thonë, kemi fillu gradualisht, shtesat për lehona, dë më thonë, kanë fillu si zbatimi plot, shtesat për fmi, ka fillu zgjerimi gradual pra i e, viteve të moshës që kualifikohen, deri sa të arrim gradualisht, pra deri për besoj ka mesi për fundimi viti 2022 ose mesi viti 2023, varsisht nga dinamika, që të përfshim gjithë promoshën 0 dheri në 16 vitet. Dheri tani kemi gjithë mitë që në të lindur nga viti 2015 e këtej, janë të përfshim në skemen e shtesav për fmi. Do thonë, gjitha këto janë bugjetume, por me ndëgju opozitën, kriot përshtypja që s'ko asë gjo. Për vitin e arshëm, kemi përfshi edhe pagjesat pro bugjetimin për qerdhe, tash është dikuj mund t'i do këtë 6 milion euro, 6 milion e diqka me gjitha mandamentet të ashtë që ushtun, mund t'i do këtë që është pakt, Por ja që ne kemi vlerësu kështu, se jo do mos do, si do mos zonë naturali, jo do mos do, do të ndërtuhën objekte, mund të kjetë edhe objekte të gatshme cilja do të ripër shtatën. Pro, së shtë thonë me shpal të ndërë një milion euro për me maru një qerdhe. Ka njerë me aftoj një euro për me rinovu dhe me rikëthy, me i bli pajisit e nevojshme, shtretir, për fmi edhe një renovim të përgjithshëm. Dhe thon, kemi shku nga kjo metodë, duke i shfridzu që kemi, egzistuse, pa pas nevoj me prish e me ndërtu të reja. Ka edhe tazojmë është puna e garantuar për tri, 20 milion euro e në bugjetu për vitin e arshëm, do të thonë do të fillo skema e punësimit garantuar për tri, ka me fillu vitin, këtë vitin që po vjen, shumë shpejt, i kemi të bugjetu me 20 milion euro për këtë punë. I kemi bugjetu 35 milion euro për penzione dhe për skemat sociale, shtes është tjalea. Do më thonë, penzioni i cili është 90 euro për penzionet bazike, janë edhe penzionet me aftësit ku fizu me 75 euro, edhe kategori tjera. Në fillim të mandatit kemi thonë, do t'i bëjmë 100 euro dheri në fund të këti viti. Pa e ditë se si do të silët situata bugjetore fiskale. Tash Ta shqedim që kemi mundësi t'i përbalojmë si shpenzime, kemi vendosë që këto t'a bëjmë përhershme. Do më thonë, penzionet efektivisht nga 90 euro, sa so kanë qenë, bëhen 100 euro. Dhe thonë, ka rritje në 11% të penzioneve bazike. Nisoj edhe penzionet të personat me aftësit kufizume, që kanë qenë 75 euro, bëhen 100 euro. Pro ka rritje, aty dykon 30% i bje rritja. Dhe më thonë, ka levizje pozitive, ka përfshirje të pjesëve programore, kemi pastaj bugjetimin për bursa, për investime në arsimë, është rrit edhe granti i arsimit, për edhe bugjeti i Ministrisë të Arsimit, është Ministria Bujqësisë të azojmë grantet dhe subvencionet, dhe tjetë bugjeti 70 milion euro për hertë parë, i cili bugjet dhe të rritët në vazhdimësi, si kurse si vetë, dhe më thonë kemi shtu në vazhdimësi i mjetë të shtesë me vendimit qeverisë në kodër të pakusë rinjallës ekonomike, për si bugjet filestarë dhe tjetë 70 milion euro, dhe tjetë hera e parë, që dhe tjetë 70 milion euro, kemi bugjetin e ushtrisë, dhe armatimi që planifikohet me oblik, këtë vitë që ka ndodhë tashma, edhe vitin e arshëm, është shumë ma shumë se sa që ka ndodhë dheri tash... Pat akuza, pikër nga Zotë Radina e nga një segment të opozitës, pat akuza pëse për këtë buzjetit të ndonë nga Sjeveria Kosovës për armatimin. U posë si simbolik, u posë si nuk i mundet mi plëcuas nevojat për një pjesë të saktumet armatimit ose të sofistikimet ose ka shri të rajonit, u po pa ka shumë pat kritika. Për të nështë që është një numër ka që madhe, një shifër ka që madhe pareve për ushtirin e Kosovës. Le të regojnë ata, kur ma për para, bugjeti i e s nuk i ka te kalu 60 milion euro. Do më thonë, ka qenë kryesisht për paga dhe mirëmbajtje, do më thonë atë municionin që është fridzojnë për, për ushtrime. Shumë pak armatim është bli. Kurse kësaj herë, do më thonë, vetëm këtë vit, kemi shtu dikon 32 milion euro shtesë, edhe vitin e arshëm njëjt, pra do t'jen dykurat 40 milion euro tjera shtes. që do t'jen shtes. Pra armatim. Dhe më thonë, tash le të tregojnë ata shka kanë bo. Për pak mund pajtohemi. Si përqindje e brëtë prodhimit vendor është, për vitin tjet e arshëm do t'jit 1.3% e brëtë prodhimit vendor, e GDP-së. Synimi jo nështë në bo 2%, a që standardin atës. Se kemi synim integrimin, antarësimin në NATO. Dhe më thonë, qëka kanë bëgë është 2%, a po? Po, po si standard. Dhe kërkohet që s'paku 2% e GDP-së tjetë e ndame për, për, për ushtrinë. 1.3 kemi, e kemi marrë me 0.8%, kemi shku në 1.3%. Kërë të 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 2.0, ashtë të që shëbara shë e? Po, mërëna mandatit është të parë. Mërëna mandatit, mandatit. mandatit parë. Dhe më thonë, ka plët e plët gjana, pastaj ka edhe... Për para se më shku të lizgjë pagave, edhe të qëndrimet publike të sindikatave, ose kërcënimeve për grevë, po du më në alë të, të një detaj, tjetëre, për mene pandemi, me në zhvillimet të pandemi, për mene paka shumë edhe mediat edhe opinionistat në përstudio. Njëra për, për akuzat ka qenë edhe se për ketë shpenzimit, këtu dhe dikush për eksponendet të qeveris, të opozitës, ta që i kanë me 600 milion euro, pa ishtin për, pa ishtin për dhe në qeverisë, pa takuza të ndryshme se përkëtë të menazimit të pandemis, pandemis vëta që kemi në menazu mas mirë pandemin. Po po në krasimet, sa so ka shenë investimit kapitalin në kone zotit hoti edhe në kone zotit kurti. Po edhe cili është krasimi, se tash nëse shohem investimet kapitalin? Sa ka investimit kapitalin, investimet kapitalin, edhe so, qeveria kurdi, koh, dhe kapitali dhe po, sa qeveria kurti përkët për kitë kohë, si në mos të menazhimi pandemis të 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 të

që normalisht ne kemi marë si vjetë një qeveri, e cila është marë me një bugjet një qeveri e paraprake, pra është miratu nga një qeveri e paraprake, dhe është dash të abojëm rishikimin. Rëndëm rishikimi, bot të mui i korek, kënë fuqi mui në gush, dhe është pak sa problem, dhe në thonë me zonë dinamikën prej gushtit e tutje me prokurim, shtë këtu faktin edhe të organi shqyrtu si prokurimit, pra që kanë gjecë për shak mungjesës bordit, kanë ngjesë disa kontrata dhe nuk po mund të vazhdo të tutje. Por po besoj që prej viti të arshme të tutje, do të kitë një dinamik krejt tjetër saj përket implementimit të investimit dhe kapitale. Me gjitha të, si qeveri, edhe si i financav, kam insistu të gjithë dikastere tjera qeveritare që mos të mbesim, mos lojmë një faturët të pagume. Do thos, jo as nje, se mund të dhe të mbetët diçka për vitin në arshme. Por kam insistu të gjithë ministrat që, sa më shumë që është e mundur, mos lojmë barë për vitin e arshëm, pra t'i i krymë gjitha këtë vit, sepse janë mjetët që po ashtu i duhen edhe ekonomisë. Që ka pëndodh nga një herë, do më thonë për studio televizive, është po për përzihet që e nivelit lokal. Komunat ju kanë borgje kompanive ndërtimore, të cilat për një arsujës ose tjetër nuk i paguin, mirë pa e është që komunale nuk është përgjithësie as e imja, as e nivellit qëndror. Dhe më thonë, komuna e ka autonomin financiare për t'i krya ato pagesa. Të është për një arsujo ose tjetër, ka shpesh raste që nuk i kanë bugjetu sa do të mjetet, pas taj kompania shkon me përmbaru së so a merë. Mirë po si nivell, si qeveri e nivelit qëndror, jemi për kujdes që t'i krym obligimet që kanë qenë, pra të prapambetura të këministria bujëcis, po pësoj ministri PC e ka shëru që ështjen, ka qenë një katrahur, sa i përketë, në më thonë, borgjëve që janë lënë, ka pas ka borgjë edhe tek ministria e punëve të jashtme, tek ministria infrastrukturës, ka borgjëve me shpërënsime, në më thonë, në vazhdimësi, vetë pas... Sënë të problemet po, se ta shë bëni trend një akuzu për të zhvillimit e fundit edhe arg argumentimi i qeverisë që si për 90 vjetë këtë kër zhërboh kër zhërboh kjo kjo. së rëzbojë kur zëjës, që bëjë kjo për kjo, të lasë në rëndë, sotë Cëla është gjendja faktike? Sa so shkojnë këto akuza edhe këto përzizje që jo për 20 vjetë së shbohë kurzizë? Sa so është të drejtë më mujzë do që a bo për 20 vjetë? A për një merë gjendja ka së sa so që është përzizje një një Për tash, edhe nësë është bo një punë, nuk është kryjë si dohet dhe e në leonë borgjë, e fatura pa pagu. Se, i vinë këto borgjë këto faktura pa pagu? Po, si për, për shkak shka, shka. se kanë punu, nuk kanë punu Mundësi për këtë përdorim. Po, po, ose edhe mundësi për këtë përdorim, edhe kanë punuar për, si them, cikle zgjedhore më tepër, me u pa. Do shtatë që u bë diçka, mirë po mrapa kur i sheh pagesat që në kry projekti, o janë bosh shpejt e shpejt dhe projekti prap, çu shi ke pa po plot rrugë ku mbi mbari. <laughs> Do të thonë nuk janë kry si duhet, ose nuk janë kry pagesa fatura. Ka fatura pe viti 2012-2013 që na vinë me u pagu tash do thonë kanë lonë papagu prej vendimet qeverisë për shpërënsime prej viti 2013, të zojmë ka, që është në nga 2-3 kryeministra. Do thonë, se të dhe kryeministre e kanë nshkru për me u pagu, për së shkry asë herë, vjen tash për me u pagu. Do thon, tash një, normalisht që unë duhet me tregu që ka dalë, se so, unë vend që që të pare me i marë, me i shkujdu për një politikë programore që e kemi, po të me la borgjet vjetra. Vjetra. Po thonë, këtu është ai problemi. Selarziani, është zhendja, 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 se. që e, e sheknezë po është Saç që përshtati me fam, po kërcëzën dashniak milion për 20 jetë. Po tash ky po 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 për po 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 zakonisht, si tem, fjale e fundit në një dialog social. Dhe nuk do duhet përdorej, dhe unë thonë, përderi sa ka qëllim konstruktiv për arritjen e një bashkëpunimi, greva do duhet ishte fjale e fundit, ju e para. Nëse një qeveri i thuet që do të mojmë greva, ende pa i boja qeveri një vetë, do të kuptoj atë azojmë si kur kjo të bohe në vitin e fundit mandatë. Minister, kjo funa dhe sindikatës. Jo, si jo nuk është. Si termë e mujtë me tentu me përmisu gjendjen e njerëzve si përfasua. Me përmisu gjendjen po, po tash ashtë të jemi realist. Në në Kosovë jemi dhe do të shikojmë që edhe gjendjat përmisuhet karshi mundësive që janë. Do thonë, kërkuj nuk i dohet përmisimi i gjendjes individuale nëse shteti bankratën, apo ju? Jo? dhe nuk gudzojmë të rezikojmë shtetin e me kërkesat parealizushme. Nëse dikush ka premtu të kalumën, gjanat të cilat edhe në akgjukimin e gjykatës kushtetuse, të zonë për ligjin Nisi e pagav që ka qenë, thuhet që kjo ligjë pagav edhe për të zbatohi, edhe për të më sërdzohi nga gjukata kushtetuse, ka qenë i pas zbatushën. Asë kanë qenë të bëgjetu me mjetët, dhe më thonë, këta kanë kalu ligjin edhe si kanë bëgjetu mjetët. Neve për nga thuhet nëse ju së bugjetoni diçka që halos ka kalu, na mojmë greva. Dhe thonë, ku është sinceriteti këtu? Këtu është problemi. Nëse ne dumë dialogë social, atër duhet diskutojmë që po, ligji paga vështë duke u hartu, është në kuadrë të Ministrisë punëve të brendshme, si trashegimi e Ministrisë Administratës Publike, dhe momentin që kemi një ligjë, mund të adim se qëfar kërniza bugjetore mund të ketë, A mundi më paspara në qrore, kur kemi me pas këtë lizin e pagave? Për tash un... e ke fjalën për lizin e pagave. Për lizin e pagave. Nëse zgaboj, është fol nga ministri Punve të brendshme që do tjetë pra në pranverë, pra diku tek marsi, tek muaji i mars. nëse zgaboj. Ço do të nimi se problemi tash me sindikatat, kërkesat e sindikatave për grev, a ka komunçi si buzëtorët pak të paktën... jo, se më shumë që, ka luajmë çështja tash fillimisht po. pagave flet për nivelizim dhe harmonizim të pagav. të pagave. Qka, qka, qka i bjen kjo? Me zbërthuj. Kjo i bjen që nëse ti thu për një profesion, si që është puna e mjekut, duhet ka zvite shkoll, duhet ka zvite specializim, duhet licensim. Dhe në thonë, nëse e matë si vite shkolle, sa so, so vite shkoll vynë për me ushtru që atë profesion, atër kjo pozit i shdash në pagu ma shumë se sa një pozit tjetër, të azojmë e një administrate pozit zyrtari administratës që ta zojmë vetëm 3 vite fakultet. Do thonë nuk nivelizimi dhe harmonizimi në nënkuptan që kjo pozita që i vyn të azojmë 30 vjetë shkollë me kry, gjdo është në u pagu ma shumë se kjo që i vyn 15 vjetë shkollë. Jo anasiltës, që shëtë dhe kemi disa raste. Dhe dhonë, ka zyrtarë të jeshtë të administratës që kër kërkesat, kriteret për atë vend punë në një fakultet, edhe paguat më shumë si sa një mjek specialist. Dhe thonë, kjo në nënkuptan. Pas ta është harmonizimi në përmjet agjensive, pagë e për fund barabartë. Nëse një zyrtari administratës, për një punë që e krynë që është në gjajshme me të një agjensi ose ministrije tjetër, paguat 800 euro, kjo tjetëri paguat 400 Nuk gudzon me pasë. Nuk pasë që kjo e bëllizit para. Qërëtoni me zetë problemi, qërëtoni me zetë problemi tash, në sindikatët. Êshtë ekipi duke u marë unë nuk shëtë që ka problem me sindikatat. Stafi, punë tërtë, dhe më thonë, ne i kuptojmë kërkesat, edhe e dim, i vlerësojmë, e kemi rastin të azojmë me stafin shëndecor, me personelin shëndecor. Ne heq pa i kërku sindikata, kemi vendosë me bo për infermierat 15%, bi pagën bazë, shtesë për COVID, për 15%, për mjekët 10% i bje. Pre kur me i kjo Jo, kjo është. A kjo është? Kjo është ajo 60 euro që, që janë në sindikata Sindikare. që kanë tonë hisë në fare. Tash, është një problem këtu. Ö, ose problem, është një, një kundërthënjë në vetë vete. Nëse të insistohet në diçka që nuk mund të realizohet, atër që limi nuk qenë ka me emri një pagë matë mirë për mjeku nëse personelin shëndetsor. Nëse thotë hisë një këto 10-15%, po përdojnë atë 50% diçka që së realizohet, atër po i bje që që shumë thonë, po kërkën di shkatë paralizushme dhe sunimi atë tjetër kun. Konzitore që jo sunimi politik? Po tash... A kini informat, asë e në pranushme këto prej stafit, për shumë prej teknikve dhe mjekve këto kjo rritja që si është Po, ideja është... Për së përdejtë sa po thoni që qovë se nuk është ideja me tonë ma mirë pasë me, të shka sa e në mundësi, sa me lypë ma shumë, atër është dikun një prapavit tjetër. Po jo, tash... Kërë e thoni kështo, për, un, un prapavija nuk, nuk mund të po. gjykoj as vlerësoj prapavijin me, e, si tem, analiza kështu e, të palës tjetër, për si veprime që ka ndodhin, do në thonë, kemi veprime, kërcënime me greva për një qeveri që ende si ka mbush një vjetë. Do në thonë, këtë është, si tem, shara në gosht. Pra për them, i mirë kuptoj kërkesat, edhe si qeveri, pra i mirë kuptojmë kërkesat edhe të personelit qëndetsor, edhe të mëzindanzve, edhe gjithë shërbjuzve publik, me gjithë atët duhet kemi parasysh edhe kapacitetet bugjetore. Dhe vendit të dhe ekonomin edhe të jemi realist. Pra, ne si qeveri kemi të pa mundur të realizojmë mashtrimet të partive tjera. Lizi mërpoa ka po vazhdo në misuit mashtrim. Aj, lid që ka rëzut gjukata kushtetuse, thëtë dhe nga gjukim gjukatas kushtetuse, ka qenë mashtrim do të thonë, nuk e thot specifikisht, po, po e them, po e interpretoj. Aty ty thot që kjo ligjë s'ka qeni i bugjetum, as në bugjet, as në kërnizën a fatë me shpenzimeve, edhe kjo ligjë ka qeni i pas batushëm edhe po të hynë të në fuqi. Po, minister, po du më hapë të, po du më nalë të qërtja kërësore, të hapja vendeve të, të punës. Kemi pas deklarata prej jurt, prej albinit edhe prej biznik bislimit. Uh, i ku mëruj se zakonisht vjen punën te puna për shkak të ironisë dhe satirës së ançlidhën e emisionit që thërë shkoj me punësimin, pagat, rritjen e tyre. E kemi keni pas, keni thonë, domethënë me 20 tetor 2021 në besnik vestimin, nën vende kim në një vend punës. ë uh, Albin Kurti ka thonë 10000 vende prunes, pos, të punës. ë dhe ti e ke pas më duket në deklaratë diku se ke thonë 2021 kemi hap 22000 vende Tash, të punës. Tash, cili ka mirë këtu? Të tretë. Të tretë, so të tash, njështë të dimi, nënë mi, është finalja, minister? Sa në e të punës për 2021? Të tretë e për 2022? Shifrat ekonomike... Jo, unë e jëmë me shumë kesë, minister, të unë kontabilitetin dhe partit i më se me matematikë sh... jëmë jashtë. Por, si numra, Shifra... edhe një amateri matematikës, jënë jo njështë të dimi, nënë mi, dhëtë mi, apet që ke 9.000 edhe 10.000 mi, kove të zhjurë, minister, njështë të dimi, ke thonë ti, albini nën mi Qysh, që të tri shifrat janë të sakta. Vesh më varët se në qëfar konteksti kohore shikon dhe me qëfar baza e krahasën. Dhe më thonë, nëse Besnik Bislimi ka thonë në muajnë të torë, po bësë që kanë qenë 9.000 vene fune, po. atër ka folë për masat 1.1, 1.2 dhe 1.3, okay. numre në aplikime, pro vendet të reja punë, si pas masave 1.1, 1.2, 1.3, të pakus rinjales ekonomike, që kanë qenë endhe pa u përfundu si masa këtu kanë qenë përra fërsisht 9000 aplikime, pra venet pune që janë registru në administratën tatimore, të reja, prej këtyre masat. Venem të reja të Po. 9000. Krye Ministri, kur fletë për 10.000, fletë për shifrën përfundimtare, kur është përfundu masa si e tilë, do thonë tri masat, kur është përfundua fati, kanë qenë nëse zgabëjnë 9961 vende pune të registru me në ATK. E ka përdojnë të një stedimim, asikë kërë ka kërë krykën një st A u pajtum po, që dy shifrat janë të sakta vetëm se në kontekste të ndryshme kohore. kohore. Në mi, atër, kur kam fëndur po, reforma, 20... 10.000 kur ka përfëndu kjo, 22.000 22, i shi kapodalit. 22.000 i shi është krahasimi 7.000 2021 me 7.000 2020. Nësë zgaboj, këtë, në thonë muin 7.000 e këm krasu në konferenës atër. Në thonë, nëse merë 7.000 e vitit 2020, janë 342.000 vende pune të deklaruara në ATK. Nëse merë shtatorin 2021, janë 364.000 vende pune të deklaruare në ATK. Do në thonë 7 me shtator me vitin para prak, ka diferencë për 22.000 vende pune. Dhe kjo shifër është pra e ATK-së, edhe kjo shifër është e saktë. Cila është, sa so vende pune së në hapë prej sikular në qeveri, minister? Tashë. Prej se kemi ardhë qeveri, ne mund të flasim prapë edhe një herë. Më varët, a dojmë me krasu periudën kure kemi marë qeverisjen, do dojmë pa, po, do më thonë sa kanë qenë në fund të marsit, po, përja shtë ato funcimet... 22.000 që vëdalin të ju, janë 22.000? Janë 22.000 vende pune të deklaruara në ATK. Në ATK. Po, shtator me shtator, do më thonë shtator 2020 me shtator 2021. Tash është po përbesoj që shifra do dojë tishte aktualja në fund vitit në shtatek 370.000 të punësuar të deklaruar. Total. Që nëse e krahësoj me fillimin e mandatit, ndoshta mund të flasim për prap 20 30000 mi, për duhet të shikoj, do më thonë nuk mund të flas të jam për cak, duhet me pa sakt sa ka qenë në fundë po marsit. Po si thonë në që shërit, ju një stedimi ishë ju më në shkutin të rëtë. Jo, jo, po. Ta shpo e me marsit. Me marsit. Se më varët e shtator, të torë, me mars, me cilin mujë. Rëndëm, krahësot përshkak që me evitu sezonalitetin, e vendeve të punës, se të azojmë verës mund të kjetë pak punësim më shumë, tani kur shkojnë diaspora... Totoj, për njësë që nuk kanë akses, do të jetë mi pak këto së ndohen atë kë, ju thasë që një pjesë e punës nuk po, po kam posi vërin dhe maskime, pjarë, që të po, sosh dhe i vendeve të punës? Por, Totali i vendeve të punës, pra për e them, do dojt ishte aty të këtë 370.000 totali të regjistruar në administratën të atimore. Por, punës Por, ku dohet vend theksin, është si vendet të të reja, që kanë qenë drejt për drejt të ndikume nga masat e pakus rinjales ekonomike, është taj dhëtë mishë që ka përmend kërë ministri. Në thonë këtu e në drejt për drejt të ndikume nga, nga pakur. Pa po nuk e njështë të dy mishë që ka thonë ministri. Jo, jo, po ta shumë pajtë qaraj. Po, njështë të dy është që ka ndodhë shtator me shtator. Ato mund të jenë kryu edhe për shak se vetë ekonomia është po. është rrit. po, të rritë po, po, për dhe të mishë kërë ministrë të është nga pakër e ekonomike. Ministër, për më dalë tani më dalë dhe të arritmat dhe të përfundimi viti, për më, më të puna kërësore, problemet me energjin elektrike. Kemi pas, po spare e së tashtë dojme një sensacionalisht i ditës ka shenë roga ose kjo ekspert i Gjermani si ka 12.000 euro, ju inë edhe Ministri transfera, është të vërtet që 12.000 euro kam i marë eksperti që ardhë me ndrejsë të turbinat. Bili pa të cëndrimet të ndryshme në përmedja, që asë patëm informata, që bili do tjetë një farë loja asistenti i inxinjerve, inxinjerët për tash nuk është se kompon do një kontrat, po, edhe one kam do më thonë nga mediat këtë 12 mishin, por po bësoj kjo më te për përpjestim i ditve të punës që kompanija e angazhuar ka fitu, pra, ose është prokurusi në total. Përmonë, qenë individ, po keka qenë ka individ, po ke, qenë ka një kompani. Tash, nuk... Pra them, nuk i po nuk e kom po, pa kontratën, nuk i di termët e referencës dhe ka parashijet në kontratë për atë dyku 340.000 euro nëse zga bëjë ishte po, total kontrata për 3 Ose 248.000, pra se për numra... Mirë, ti maj mirë. Da, për pare, minister, A, më së ndra. Për qka është më rëndësi, është që sa ma shpejt të këthejmë blokën bëdy në funksion, sepse kostëja o për tune. Për gjdo ditë, që ky blok është jashtë funksionit, nëse llogarisim me tregjet e energjisë elektrike, pra importin, nëse llogarisim me çmimet e importit, neve dikun ora na kushton 200.000 euro. Do thon po të importoj sasi 100.000 euro në fakt. Po të importoj sasi ja njëjtë. Do thon 250 megavator. Nëse do ta importonin, pra këtë mungesën e që na mungon, e që jemi në fakt duke importu, na kushton 100.000 euro ora ose 2.4 milion euro dita. 2.4 milion euro dita është 200 fishi kësaj kostës së ekspertizës. Po, është 12.000 euro, po tash, njëri thot me 12.000 euro në ditët, dëmohëm, është proklamu që ka ekspertua, konsiderani që në ashtë takë shmujtë më bo edhe më rana venit kjo farë ofertës, se tash, të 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 veç të 12.000 të bombastik sot, lajmë kërësor, 12.000 euro në ditë eksperti Albini, 12.000 euro, 12.000 euro. Jemi, jemi përdu... duke po. diskutu pra për të regullu një problem i cili për në kushton shumë ma shtrejt. Në no orë më në për në kushton një qimjera. Në të kalumen, në kemi pas kontrata nësë zga telekomi ka pagu, personel vendor, pra, s'kanë qenë asë t'jashtëm, kanë pagu me shifrat të njajshme, dukon të 12.000 euro, asë di sa kanë qenë. Dukon, kanë qenë shifrat të publikume. Kemi pas menagjere drejtër ndërmarrje publike që kanë pas paga marramendse. Do të thonë nëse po flasim për një pagesë të njëhershme, e cila na e zgjidh një problem në një moment kritik që po na kushton shumë, tash me dëshirën si ministër i financave Dëshira ime do dë të ishte se ta marrëm sa më lirë që është e mundur. Por definitivisht. Mirë, por nuk mendoj që do duhet bëhet tim çështja e një kostoje ë në raport me qka po përfitojmë ose no. qka qfarë problemi në pozitë. Sa një qenë në pozitë dhe të ka në që në Kosovë ka eksperta, ka njerë si nuk një i mundësia, është përshkak në epotizmet e këtaj. Ta shpytja shtërodë në normalin, në Kosovë që, oke, okay, pa do është me si në më dyshe hargjimet e sa so, so i kushtë Kosovës, edhe që veris për më ble për një orë, ka shqit një meditit një ekspertës një kompanije vje që vjemi ndresto. A konsiderojnë që në që ka eksperta, 4-5 eksperta me ka 5.000 euro, Ndoshta për një vjet të i kjo punë. Ndoshta do mund të ketë edhe unë i ftoj, nëse kemi të till, pra i ftoj që të lajm rohen dhe të paraqiten te ndërmarrja publike kek dhe nëse kanë ekspertizën e nevojshme pra për të rregulluar problemet që janë aktualisht me turbinën, pse jo? Por megjithatë po them, çështja është kritike dhe duhet të vepru sa më shpejt. Po të kishin çën, po besoj, mos po besoj që ndërmarrja publike kalon, si të them, se ka pas dëshirë me dal domosdoshmë jashtë, Mirë po ka qenë, po besoj nevojitet ekspertize, vetë shantë me qenë se kemi të bëjmë edhe me turbina dhe teknologji që ndoshtë ajo do më zdë është edha që njohur për, për personelin pra që punen aty. Do më thonë, ë, është teknologji paksa më e vjetër, 14 vjetë as disa i ka, si teknologji, kështë të që mund këtë edhe aspektet teknike specifika të veçanta të cilat jo do më zdo, ka shumë njerës, që i njofin dhe i din. U përmek të me dhe që këni vendosë mi dhonë pare kecit. Uh, të i disin të ka kalu me thonë që korporatave private, së kemë në voja, këni dhonë pare kecit, minister? Uh, jo, ne që ka kemi bo është, kemi nda 20 milion euro për ta subvencionu importin e energjis elektrike në mënyrë që ndikimi i qmimeve të lartë atë importit uh, të mos për dhe të, të mos të përkthejhet në në qmim uh, të papërbalushëm pastaj të energjis elektrike për konsumatorët fundor. Dhe këto mjetë e ne i kemi nda për ndërmarin publike kek, pra për kekun, dhe keku është autorizu që të bëj pra... E jo keci. Jo, kekut, do të thonë, jo keci. Keci është pjesa e privatizuar, Privatizume, përsa ta keku është ndërmarin publike. Do të thonë, 20 milion euro jë nda, po asë ndërmaris, ato janë në një logaritë të veçanë të cilat i menagën keku për të subvencionu importin e energjisë elektrike në mënyrë që kostoja, për shkak se si do të pas këto parasysh. Mënyra se si funksionon tregu energjetik është që kostoja e prodhimit vendës, që aktualisht është 30 euro megavator, ë bashkohet me koston e importit, e që në të kaluarën ka qenë 70-80 euro megavator, por tash e kemi 300-400 euro megavator. Do të thonë shumë fish më e ulët. Tash kjo Kër të bëhet bashk, gjindët mesatarja e dyjavë edhe ishtë dashtë në kushte normale me u përkëthy në faturat e qëtëtarëve. A kemi në zunë dyjë në Ne, mahir, ne kemi problem. insistu që kjo të mos shkaktoj pra rritje pa përbalush me të qmimit për qëtëtarë. Qka kemi bëna prapë, them, po themë, me u ndëgju vetëm në studjetë, televizive dhe me ndëgju opozitën, i bjenë që qeveria s'ka bo asë Me gjitha të ne jemi mobilizu. Ata konsiderunis që një vonu. Të ditë që venet e rajonit që kanë probleme rrime në kanë kry këtë punë verës. Jo se kanë kry verës. Nuk e kanë, kër... ka, nuk... kanë kry këtë punë verës. Uh, problemi ka qenë që vendet e rajonit uh, janë balafacu me këtë kriz ma herët se ne. Dhe thonë, ne deri muajt i fundit, deri në nëntor, fundit pjesa dytë nëntorit, nuk është që kemi pas ashtë problem, sepse konsumi energjisë elektrike Nuk ka qenë aqë i lartë, moti ka qenë më ingratë. Vendet e rajonit, a zojmë Shqipria, nuk ka qenë përshak mungesës së reshjeve dhe kapacitetit u jorë, se kryesisht është për hidrocentralev, është detyru me importu me shmime shumë të nalëta. Tash, këmë dëgju e dhe zona që thojnë që është da shëveria në mujnë verës, verës me, me kontraktu. Me Ajo vetëm e tregën që ata që i bojnë të deklarata tila nuk kuptojnë asë gjonga trezit financiare, energetike dhe se, minister, bursat. Cëla është e vërteta? Për shkak se, se, për shkak se, shkak se volum, në këto... A e në këtun, dhe kemi në nëzumë formë në atë mirë? Për shkak se në këto... e kemi në nëzumë atë formë në atë mirë këtë problem, minister? Unë konsideroj që pas parasysh kufizimet që i kemi, dhe më thonë me gjitha të, se kemi në një përzimje ku kemi asete, gjenerimin e kemi publik, shtetëror, kurse distribucioni dhe furnizimi janë të privatizuar, qeveria ka bo do më thonë gjithë shka që ka ka qenë e mundur. Ne si qeveri kemi shtu likuiditet në tregun energetik, do më thonë 20 milion euro keku dhe 20 milion euro kosti duke ja këthy dividendën, që në total bojnë 40 milion euro. Dhe ideja ka qenë që përmes shtimit të këti likuiditeti, se me rritjen e shmimit importit, është shtera dhe likuiditetin tregë. Edhe Tash është zinë gjirë, ka kompani që i kanë, dhe më thonë, bërgjë njëna tjetërës. Për një ka bërgjë shpërndarësi, shpërndarësi ka transmisionit e tjera. Dhe më thonë, e ka kriju një cikl të mungesës e keshit, para zgatshme. Dhe ne është dashtë me shtu likuiditet të këndërmarit publike, në mënyrë që të jetë maj përbalushme situata. Që ka kanë bërgjë të tjera, tash ashtë prapë duhet këthejemi të qmimi dhe të racionaliteti. Arsuja përse ne përpërkojmë që të ketë edhe kursim të energjisë elektrike, që këto po merët shpesher me cinizëm e me hajgarë kjo punë, është që të kalojmë sa më letë të mos pagujmë qmime stratosferike për import, se nuk është qështje vetëm qmimi, është qështje e mungesis, dhe më thoni tërë kontinenti e Evropës po përjetën munges të energjisë elektrike. Dhe pastaj kur ka mungesë, shtetet fillojnë të shtyhen një natjet me një natjetrën edhe e çojnë çmimin hava në hava çu është edhe kanë dorë si përzi si akuzave si thonë Albini i Lanter kjo çeveri i Lanter çeveri e territ cinizmin edhe këto te kefunit për tash demokracia e kuas to edhe ai gore edhe performanca politike ka disa të vendosur e çort vetëm se takim para syj do të thonë kemi edhe shtete si Japonia kur në vitin 2011 pasi që është godit për atë tërmetit dhe që është dash disa reaktor bërtamor me qit për funksionit Japonia është shumë më zhvilluar mirë për janë organizu vetë si shëqëri, edhe qeveria ka bo kërkes që të kursejet energjia elektrike dhe ja kanë arrit me mja dalë. Dëmë thonë, nuk kanë, nuk janë shprejh me cinizëm, asë nuk i ka sulmu opozita qeverin, se ka qenë një faktori jashtëm që kanë diku. Këtu faktori jashtëm është shmimi importit. Po të keshëm shmimi e importit, që ka qenë vitin 2020 ose vitin 2019, kjo punë nuk do të ishte fare problem. Dëmë thonë, jemi të folë për miliona dalim në dit, miliona euro në ditë diferencë. Brana ditës diferencë për kontrata. Do të për shkak se çmimet janë 7-8 fishu në treg. Kjo është jashtë kontrollit të qeverisë dhe çdo qeveri e tjetër. Ë uh, çka sa i përket cinizmit dhe reduktimeve. Reduktime ka pas në vazhdimsi, se po thotë që s'ka pas kur. Ë uh, dallimi ka qenë që ndoshta edhe nuk janë bërë shumë të ndaja prej medjavë, se ka qenë qeveritje tërkosh, të të jo le viziave të vendosje, po, edhe, edhe, minister... edhe nuk jenë batë më dhaja po, prej, prej këtune dhe... influencers, <laughs> sepse reduktimet ju edhe aqë kanë qenë prezente në Prishtinë. Dërtonë, kryesisht jenë bënë për fshatra, në për, për regione pak e, më lartë Prishtinës. më besoni mu, besoni raportit të komisionit hetimor që ka qenë nësë zgaboj prej Muhammed Mustafës, dërtonë, në vitin 2016-17 është dvaq ku vetë raporti vjen për fundim që ka reduktime, jo punime në rjetë, po ka reduktime të palejushme është komisioni hetimor parlamentar që ka ardhë këtë përfundim. Po, do dhës, ka pas akuza dhe përshiti të rymës. Po, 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 tash, apo po pajtohemi që reduktime ka pas edhe në të kalumën. Mirë, po nuk ju është donë kjo peshë, si që po i i pëtësat, për të shkak se edhe ka qenë qeverit që të tërkush, por edhe janë bëj jashtë. Po, kriua, pajtohës si ju kriua një krizë, një atri ka tërdit ke krizë Po, e vërtet, për shkak se është mbi kontinentale kriza. Nuk është Kosovë. Po. Ministër, kemi marrë gati të minutat e fundit. Po duhet të marrim tani çështje. Lëvizja vetë ndosë për pas marrën pushtet te ka pas sellim kryesor dhe deklaruar kryesor zoti Tibut ka qenë pikërisht zbritja e çmimeve, lirimi i çmimeve, këto lufta kundër këtyre këtyre kurdisjeve të çmimeve. Maqedonia e morr mi hap, spedi sa është e di se ka marrë mi hap për jo për me zbrit, po paktën mi fiksu çmimet për zërat elementare. A ka mujtë me bëhe qeveria e Kosovës një gjatë të tjilë dhe pëse nuk u bëhe minister? Për tash këtu dhe të sitem me majtë pasta një orë të ekonomisë, për me sharu se si, si funksionan edhe inflacioni edhe qmimet si e, përbohet një qmim. Pra është kostoja plus marja e fitimit për biznesin e për dhe qmimin për fundimtar. Nëse ka rritje të kostës e importit, se këtu nuk kemi pra dhe dhe rritje të qmimit për arsujet tjera, si që pëndodhë të azojmë në Turqi, ku është zhvlerësim i valutës, në raport me valuta tjera, këtu kemi inflacion të importuar. Kur qmimi importit, rritët, kontroli i qmime, vëzakonisht, rezultan në zbrazje të rafteve. Sepse kërkush nuk po interesu, mas një biznes me bledi që ka për mashtrajt, për me shqit ma lirë se që ka kushtu. Dhe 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 Qmimet e patën një, një levizje paksa më të teksu me mujve shtatorët e torë, tash po besojnë stabilizu paksa, edhe po shpresoj që do të takalojmë këto. Do të kemi parasysh që si Pjesmari, qeveri... Pjesë më në të fiksim këto. Si, si qeveri... Fiksim të shmimeve. A mundet më mu bëjë dhe që farë forme bëhe, minister, dhe pse nuk u bëhe në gosop? Po Dhe po, ma shumë në Macedonin. Po tash nuk di së ka pasë rezultat Macedoni. Mirë po një gjatë duhet të shofim. Për shumë në Macedoni, qmimi energjisë elektrike, këtë vit është rrit njëherë, me gjithë se qeveria e ka absorbu rritjen, dhe dhe thonë, e ka ullë të vëshën dhe e ka rritë qmimin bazë. Dhe dhe thonë, e ka absorbu rritjen e, si qeveri. Dhe tash po flitë që të prapë do të ketë rritje. Dhe dhe thonë, ka ndodhë dyher rritje e qmimit të energjisë elektrike në Macedoni. A do të rritët energia në Kosovë, se pat panikat më dojë, asë që do të rritët pagesa. E dimë si nuk vendosë, ju vendoni, a të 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 Asë nuk e vendosë qeveria, është, zyra regulatorit të energjis, e cila i bëto kalkulimet pra në bazë të kostove të lejuara dhe të hyrat maksimale të lejuara, pas taj përpjestohet dhe përcaktohet qmimi energjis elektrike, ne, si qeveri, po e bëjmë të pa mundurën, duke subvencionu importin, që, si tem, ta kreojmë një buffer, saj përket qytetarit dhe qmimeve, ta izolojmë, sa atë sa mundëm i qytetarin nga këto qmimet e rritura, për me gjitha të duhet kemi parasysh edhe këtë nevojën për të kursu energjin elektrike. Do thonë, kur qeveria po kërkan kursim të energjis elektrike, synimi është të mos përfundojmë duke pagu për import qmime stratosferike. Do thonë, vesh për me për këty në kontekst, nëse 500 euro kushtën një megavator e importit, ajo 500 euro i bjen 50 cent kilovatora. Ta shbëj liri, dykun dy 3-4 kilovat orë mundët me i konsumu bëjlerat standart që i kemi. Do thonë veç me dhonë kontekstin, nëse një bëjler ka 4 kWh dhe 50 cent kWh për të kushton importi, i bjen që nëse paguot prej rrymës importit, taj bëjler, i bjen 2 euro ora me majtë lëshut bëjlerit. Do thonë veç me dhonë kontekstin, me qëfar qmime jemi duke u përbal në tregjet nëndërkomtare. Pra ndaj është kjo nevoja për me kursy. Republika e Shqipërisë sot dhe ledzova, nësi zga bëj, ishte dikun 200 milion euro shpenzim dhe rritash për import të energjisë elektrike. Do të dhe 200 milion euro. Tash, dikush mund të më thonë pëse s'pjepë dhe qeveria jonë 200. Me i dhonë 200 euro për trektar të energjisë dhe për furnizus që në jashtë për me importuat energji, bje që do t'i kemi 200 milion euro ma pak për me investu të energjisë në infrastrukturë më të mirë shkollore, në spitale më të mira, në barna esenciale më shumë. Po pyetja sa so shpikë shkaktohet do ndami prodhimit të prodhuesit vendor. Pikërisht për këto 200 milionë euro. Po tash komplet prodhimi GDP-ja, nëse e me ditë, është diku 20 milion euro dita. Po të importohej krejt energjia elektrike kushto 5 milion euro dita. Do po flasim me konsumin që është rritë, se ka ndodhë dy gjana, Tash. So GDP-a, 2 milion euro në ditët? 20. Ditet, 20 milion. Po, për afërsisht, 20 milion euro dita, nëse e, e përkthejmë në po. prodhim. Gjitha prëdhu, po. produktet dhe shërbimet, mërë në një ditë, mësë të nështë. Tash, nëse ne paguim 5 milion euro, ku për jetë fuqia punëtore, ku për jetë lënda parë, po, këto tjera, do më thon, dolim në minus, realisht. Po të realizoj. Për shakë se, në krasim vitet e kalume, Prodhimin kemi mujt me pas 700-800 MWh gjatë dimërit, kurse konsumin e kemi pas mes atarësht 900-1000 MWh. Piku ka qenë 1100-1200. Tash, edhe piku edhe konsumi mes atarë jënë zhvendosë për, përthuji se 200-300 MWh ma tepër. Do të thonë, pikune kemi 1400 MWh si konsum, kurse konsumi mes atarë cilë të 1200. Tash, nëse ne jemi duke prodhu aktualisht, 650 MWh. Edhe konsumojmë 1150, për shembull. Nëse 500 MWh është diferenca dhe të gjithën do dojmë me importu, kjo kish me kushtu 200.000 euro ora, apo 4.8 milion euro dita, me qmi me 400 euro megavator. Dhe më thonë, po. situata është, n -n nuk është edhe e lift, po flasë në po. gjithë Evropën, do dhonë ki super shtete, super shtete të forta që janë të rezikume edhe ato me pas oh. reduktime. Për shkak se ka munges të prodhimit, nuk është vetëm çështje çmimi dhe mirë menaxhimi, oh. ka munges Ministle, të prodhimit. Ë, uh, do të thonë kemi minuta apo pi pi shty dhe 4 minuta kështu. Uh, kemi pas pikret opozite që si vinë për shkak kritikave të ndryshme kur vjen pyetja, pse do zakonisht javë të tjera. Po a ka diçka të njëjtë që ndodh këto të, të ndëgjit me në qeverisje? Ë, uh, thonë parafrasisht si nuk ka kurzë. ti ku ka pas mirë kemi votuar mundës jashtë, shka ka pas mirë për të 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 mëjditë si Po, ka pas shumë gjana. Filimisht të kemi vënu në binarë si temë financat publike. Kemi një qeveri që nuk shpenzën pa nevoj, kemi një qeveri që kursen, dhe ato mjetë që kursehen, i ri orientën që të kënë efekt sa më të malë të qytetartë. Dhe më thonë, kemi pa po, gjitha vendimet uh, që nga pakve rinjales ekonomike edhe në rishikim bugjetit, pra që janë vendimet cilat kanë prejkë drejt për drejt qytetarin. Kemi pas penzionet në muin nëntor, do më thonë si përgjigje ndaj qmimeve të rrituna, kemi dashtë në ju dalë ndim qytetarve, e kemi bon një herë të një herë si pages, atë penzionin e 13, nëse mund të quja ashtu, për shumicën prej e penzionerve, Pra do më thonë që e marrë 100 euro, e kanë marrë edhe një 100 euro shtesë në muaj nëntorë. Kjo ka qenë vetëm për nëntorë, se për dëgjëj disa për thonë pëse s'dullë edhe në djetorë. Penzionet, shtesa për penzionet ka qenë vetëm për muaj nëntorë e parapame. Kurse dy fishimi asistencës sociale ka qenë i parapame për muaj nëntorë dhe djetorë. Do më thonë, e, kemi dy fishu asistencës sociale, do më thonë me që po flasë për këte. E, kemi marrë veprime tjera, soj për shtesave për fmi dhe për lehona. Do më thonë, janë vjetra e sindra miliona euro që janë shpërndat të kështë qytetari. Kanë prejkë drejt për drejt qytetari. Dhe më thonë, për këso vendime për flasin. Këthemi vitin e kalium, kemi pas një 16 miliona euro të shpërndame të bizneset, dhe qka ka pas tjetër? A dinë me më tregu, dhe më thonë, qëfar vendime tjera ka pas, sa i përket pak kësëri më këmbjes ekonomike vitin e kalium. Jo, s'ka pas, kanë që një zita bizneset. Dhe më thonë, këtë vit, kemi sa so e sa so vendime, një numër vendimesh që prekin drejt për drejt qytetarin dhe e ndihmojnë qytetarin, për me kalu sa ma letë situatën pandemike dhe gjitha këto kriza. Dhe më thonë, më starojmë, jemi në qeveri në, shtar... në histori që jemi përvalë me krizën e pandemisë, me inflacion, me krizën energetike, dhe më thonë, halë pa u bo një vitë. Dhe me gjitha të pojmë menagjojmë. Tash, të kriza energetike, nëse prapë do të më këthy, edhe me e krahasu, po të kishin qenat atjertë do të thonë çu po kërkohet çka ka bërë çeveria ose çka po bën. Prap se po thonë jo të kishin ky termocentrali, të kishin ajo me gaz termocentrali edhe po të fillon të ndërtimin, pa kur far problemi, gjatë që s'ka mujtë, se ka pas shumë probleme tjera, në afatin më optimal do të fillon të operimin vitin 2025, dhe në sens në kishin pun tash. E, kjo puna që e gazit edhe po të fillon të dje, para viti 2030 nuk do të mund të flistim për gjenerim të energjisë elektrike nga gazi. Do më thonë, këto janë zgjidhje që nuk përkojnë me problemin që kemi tani. Po të ishin tjertë në qeveri, që ka kishë folë tash është sa so miljard për shkojnë për autostrada. Do më thonë, se për do të prapë për thonë, pëse për këthejni 20 vjetë, për ankoni për 20 vitët e kalume. Po të ishin investu me kohë, në kapacitetet gjeneruse, për energji elektrike, dhe të mos ishë prioritizu interesi personal, partijak e pasurimi personal, që shë edhe ka ndodhë, e largimi investitorve të huj, ose edhe kështë shfrydzimi i bugjetit, po të mislëshin bëha këto, pra po të ishte vepru dohet, që mjetët, taksat e qytetarve të ishin investu në kapacitetet gjeneruse, ne sot s'kishim pas probleme në energi elektrike, kishim qenë eksportus, e madje, madje, do më thonë, po të këshim pas kapacitete eksportuse, do të mund të flestim për eksport 100-200 milion euro në mujtë. Po qka ka ndodhë, e dim gjithë. Do më thonë, vazhdimësi, jonë bove prime të cilat kanë prioritizu projekte tjera. Kur ne kemi kërku si levizeve të vendosje, që të investohet kapacitetet gjeneruse në kek, do më thonë, parët bugjeti, tam shtes të kekun, që të ndërtej kapacitetet gjeneruse, në ashtonë s'ka bugjet, po në vynë investitor të huin kek. A fil mas kësoj deklarate, kanë investu një miliard euro në autostradë, pas edhe një miliard tjera në autostradën tjetër. Edhe në vazhdimësi në ashtonë, ju i kritikoni investimet, autostrada, qësa e mirë autostrada. Po, e mirë është autostrada, kur i ke regullu problemet tjera. Mirë po shkak se si kemi investu 2 miliard euro në autostrada, si kemi pas, i kemi pas 2 miliard më pak, cilat kishë mujtë me investu në një termocentral, i cili kishme me në e zidhë problemin për 50 vite të ardshme. Dhe më thonë, për këso vendime po flasim. Po të ishë baje, ka kërku levizja vetë vendosi, se kishëm pas këtë problem sëtë. Tash, së dhe kemi këtë problem, dhe po kërkuat që na me zidhë diçka që ata kanë kryu që 20 vite. Do t'a zidhim, po merë pa ku. Sa ku, ta s'në kretë. Asë nuk mund të bëa zidhja në situata krize. A, për në fund ketë, shumë shkullë, minister. A, do të shkëjtë, zidhë kjo një mandat, se kjo është dhe frika. Një mandat do të shkëjtë, do e, po këta kanë lënë kestë, në po merëm të në problemet. Qefi em do të dhe si minister që të merëm vetëm me planifikim edhe me punë. Po këtu po i kemi dy zhona. Fillemisht po në akuzojnë për problemet që i kanë shkaktu, aty është e pa pastaj pas taj mësë me o përplasi për krizin ftyrës, mi o thonë, ti e ke shkaktu që problem, tash po më akuzojnë mu pëse s'pe zhidhi. Mësë të kishe shkaktu tisë, s'kish pas nevoj me zhidhë, se s'kish e egzistu. E para, dhe dyta, është që në vazhdimësi neve përna vinë fatura për me i pagu të këtë qeverisis këtyne. Në vazhdimësi. Dë më thonë, q me i pas të gjetura gjitha në vi, pa kurfar probleme edhe un, me pas mundësin vesh me planifiku për të ardhme. Edhe me zbatu programin për cilin kemi fitu. Po na do të paralelisht edhe me u bohetus me këqyrë qka kanë në nëshkru këta e qfarë kontrata dëmshme në kanë lonë, edhe me u munu mi zidhë probleme të afatgjate që i kanë lonë, i kanë shtyë, i kanë përkecu, i kanë stërkesht duke mos i zidhë në kohë, edhe me zbatu programin që verisës që e kemi. Minister, kemi dal, kemi i tash zyrtarisht në ditën tjetër, ishte e kënaqësimit pas në emision sonte, faleminderit shumë për kënaqësinë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Patriota kishte krejtë se për emisionin personal, ju rregnat mirë zonë Iran rat mirë, ju lutem takim prapë njësë, nesër. Deri nesër, natën e mirë.